Mirëmëngjes të gjithëve. Jam këtu sot pas mbledhjes qeverisë për një vendim shumë të posaçëm të qeverisë që e ka zënafillën në zotimin për ndërmarrjen e një hapi të rëndësishëm në drejtim të gjithë shqiptarëve pa dallim. Me besimin se ne shqiptarët kemi mundësi të shkojmë shumë më shpejt përpara nëse e dëgjojmë më shumë njëri tjetrin, pa u ndarë në llogoret e vjetra politike që nxisin përçarje, sherr, konfuzion kundër interesit të familjeve shqiptare. Dhe pikërisht në prag të një viti të ri mundësisht të reja, vjen dhe kjo nisëm e re e qeverisë për këshillimin kombëtar për Shqipërinë. Ne me një pyetësor të cilin do t'ja vëmë dispozicion të gjithë shqiptarëve, brenda apo jashtë vendit, do t'i japim jetë një kuvendimi popullor ku do të thithim mendimin e tyre mbi çështje me rëndësi strategjike për vendin, për ekonominë, për shoqërinë tonë. Është më shumë se asnjëherë më parë koha për t'i lënë pas llogoret e sherrit politik dhe për të menduar për gjërat që na bashkojnë, për te i shumë gjërave që na ndajnë, në mënyrë që të hedhim hapa të rëndësishëm për para, duke u këshilluar së bashku për vendime që kanë rëndësi dhe që kanë impakt të drejtë për drejtë në marrëdhëniet e shtëpisë sonë të përbashkët Shqipërisë me jashtë, në ekonominë e shtëpisë sonë, në gjendjen sociale brenda shtëpisë dhe patjetër edhe në përpjekjen jetike të kësaj shtëpie për të thelluar arritjet dhe njëkohësisht adresuar plagët e padrejtësisë në funksion të luftës për drejtësi. Po bëj një paraqitje të përmbledhur të temave. Antarësimi i Shqipërisë, për shembull, në Bashkimin Evropian sot është i lidhur drejt për drejt me një veto të vendosur mbi Maqedoninë e Veriut nga një shtet i tretë. Dhe gjithmonë më shumë ka i debat brenda vendit. Një debat i cili nuk mund të jetë jashtë vëmendjes së qeverisë dhe mbi të gjitha besoj që është një burim i rëndësishëm për të vendosur për më tej nga ana e qeverisë, sepse ka njerëz që thonë që aplikimi i Shqipërisë për antarësim Bashkimin Evropian duhet të ndahet nga imagjinimi i Veriut, në mënyrë që vendi ynë vlerësohet drejt për drejt individualisht për meritat e tij. Natyrisht ka të tjerë që mendojnë se ne mund të presim dhe duhet të presim në funksion të ruajtjes së këtij koezioni brenda për brenda rajonit dhe në funksion të marrëdhënies shumë të veçantë që kemi me Maqedoninë e Veriut për syet që dihen. Sot jemi në kushtet kur praktikisht kemi përpara me hyrjen e vitit të ri një 6 mujor
i cili do tjetë me rëndësi të veçantë. Ama, ne duam të drejtojmë shqiptarëve një pyetje, për të formuluar një vendimarrje strategjike. A duhet ne të vendosim impozitën e qartë në raport me tjerët për të filluar të kërkojmë drejt për drejt dhe hapur ndarjen nga Maqedonia e Veriut në gjykimin e Bashkimit Evropian në rast se edhe 6 mujor i parë i vitit ku sapo po hym do të rezultoi përsëri njësoj si koha e drejtanishme dhe ne si Shqipëri do të mbetemi përsëri peng i vendimarrjes me Maqedoninë e Veriut. Ballkani i hapur, pavarësisht bindjeve të mia, pavarësisht bindjeve tona si qeveri, ka njerëz që besojnë se krijimi i Ballkanit të hapur dhe nisma për Ballkanin e hapur në funksion të një hapësire të integruar rajonale është gjë e dur, po ka të tjerë që mendojnë që kjo nisëm nuk i sjell përfitime Shqipërisë. Edhe për këtë ne do të drejtohemi të gjithë shqiptarëve për të marrë opinionin e tyre. Më tutje, ne kemi hedhur një hap të parë për të adresuar problematikën e nënave me ndihmë ekonomike dhe me 3 fëmijë dhe më shumë. Por pyetja që lind është, a jemi të gatshëm ne si shtëpi e përbashkët të adresojmë mëtej çështjen e mbrojtjes nënave me 3 më shumë fëmijë dhe kur ato janë të punësuara, sepse bëhet fjalë për një dy punësim me kohë të plot, nëse mund ta konsiderojmë kështu. Dhe a është e gatshme shoqëria që t'u jap një mbështetje duke pas parasysh se ky përbën një diferencim? Më tutje kemi çështjen e situatës në cilën u gjendëm në sfundmi. Krimet ekstreme të dhunës familje dhe kundër fëmijëve. Atëherë, duke pasur parasysh se një pjesë e opinionit kërkon ashpërsim ekstrem në dënimin e autorëve përsëritës të krimeve kundër personit. Por në të njëjtën kohë kjo përbën edhe një sfidë në raport me standardet caktuara, po dhe në raport me gjithë procesin tonë, që është i procesi lidhur me botën ku jetojmë, ne duam nga qytetarët opinionin e tyre. Një problem tjetër i madh është problemi i të punësuarve që janë viktima të metodave fiktive të pagave. Metodave të pagave fiktive nga punëdhënësi. A duhet ne të angazhohemi për t'ju dhënë një mbrojtje të veçantë me një dëmshpërblim atyre që marrin përsipër të denoncojnë, por që njëkohësisht janë me një herë dhe subjekt i largimit nga puna për hakmarrje, që do thotë që ne si shtëpi e përbashkët të angazhohemi edhe financiarisht ndaj këtyre njerëzve, për t'ju dhënë një mbrojtje edhe financiare në një periudhë të caktuar kohe, apo kjo është një barr më shumë në shtëpinë e përbashkët dhe duhet adresuar në forma të tjera. Natyrisht që në pamjet e parë duket sikur konsensusi lidhur me këtë është logjik, por nga ana tjetër, spari ne duhem të sigurohemi që kemi këtu jo mbështetje të një shumice që na ka votuar për të qeverisur, por një shumice për te i saj, pa undar
tanë dhe të atyre, të majtë dhe djathë dhe këshu me radhë, dhe për këtë arsye, gjithë ky pyetësor shkon në këtë drejtim, për të kompaktësuar bashkarisht qëndrimet lidhur me të ardhmen e shtëpisë sonë përbashkët, dhe me mënyrën se si shtëpia jonë përbashkët funksionon sot, duke pas parasysh që kësaj shtëpie i vinë dëme të një pasnjëshme dhe të vazhdueshme pikërisht nga dasia dhe nga sherrri politik. Një tjetër problematikë është problematika e statusit të pensionistit që vazhdon të punoj. Dhe pyetja është, a duhet që në ndërkohë që kontributet për pensionet janë domosdoshmëri etike për të rritur bazën e mbështetjes për pensionistët dhe në të njëjtën kohë me krijimin hap pas hapi të kësaj baze në zgjerim të rrisin pensionet, ndërkohë që nga ana tjetër ka njerëz që thonë që pensionistëve që vazhdojnë punën nuk u duhen kërkuar më kontributet. Po ndërkohë një pensionist që vazhdon punën është shumë i respektuar, por zë një vend pune dhe duke mos paguar kontribute mungon një kontribut në ark. Dhe në këtë mënyrë mendojmë që është rruga e duhur për të adresuar përsëri qytetarët, të gjithë bashku, se të gjithë janë kontributorë në një mënyrë ose në një tjetër dhe të gjithë janë nevojtarë për të marrë më shumë nga arka e përbashkët e gjithë tyre kontributeve. Më tutje akoma është një temë tjetër shumë kontroverse, por njëkohësisht me një potencial të madh, qoftë për të marrë të mira të përbashkëta, por qoftë edhe për të futur në një zonë rrezikshmërie, siç është tema e amnistisë. E amnistisë së plotë për të gjithë emigrantët që duan të formalizojnë kursimet e tyre. Dhe këtu dihet që është një temë që përsëri përcakton në farë mënyrë pozicionin e shtëpisë sonë përbashkët në raport me tjerët jashtë kësaj shtëpie, që do thotë me partner, me komunitet ndërkombëtar. E në ndërkohë një përgjigje, cila do qoftë ajo nga shqiptarët përtej partive, përtej dasive, përtej sherrit, po në funksion të shtëpisë përbashkët, ka i vlerë të posaçme për vendimarrjen tonë dhe për qëndrimin tonë me këtë qoftë. Kultivimi dhe përpunimi i monitoruar i kanabisit për qëllime mjekësore, pa e legalizuar përdorimin për arsye tjera, është sot një instrument që shumë vende po e përdorin për të fuqizuar ekonomitë e tyre, në ndërkohë që sot në Shqipëri ka njerëz që thonë nuk është ende koha që Shqipëria të hyjë në këtë proces. Një ndër ta kam qenë edhe unë, deri në një moment caktuar që e kam kundërshtuar pikërisht se nuk është ende koha. Po në ndërkohë që në këtë vështrimin tim dhe tonin, duket se ne nuk mund të presim më, sidoqoftë ky është vendimmarrje që ne na duhet më shumë se sa bindja jonë në këtë rast. Dhe na duhet të kapërcejmë përsëri përtej kartonit, përtej shumicës dhe të marrim një opinion shumë më të gjerë nga të gjithë shqiptarët. Një temë tjetër është tema jone përditshme sot që ka të bëjë me pandeminë. Ka një frustrim të madh të gjithëve në gjithë botën, sepse kjo po zgjat, sepse kjo po bëhet e lodhshme, ndërkohë që rreziku për jetën është aty. Ka një lëvizje në gjithë botën dhe këtu në Shqipëri ka një lëvizje kundër vaksinimit. Atëherë këtu ka plot njerëz që thonë që njësoj si vendet tjera të Europës, Shqipëria duhet vendosë detyrimin që qytetarët paraqesin certifikatën e vaksinimit kudo ku ata aksesojnë hapësira publike apo të përbashkëta të mbyllura, qofshin
hapësira qendra shtrektare, qofshin hapësira restorante, qofshin hapësira institucione, e kështu me radhë, qofshin tubimet më dha. Po, një pjesë tjetër thotë që kjo është një praktikë që kufizon liritë dhe drejtat dhe nuk mund të jetë e detyrueshme. Natyrisht edhe këtu, ne duhem të shkojmë përtej bindjes tonë, cila do qoftë ajo, përtej kartonit, përtej të drejtës për të nxjerrë akte. Dhe në të njëjtën kohë dua ta them, është një vullnet edhe për të ndryshuar vetveten në një proces ku të gjithë mësojmë. Dhe në një mandat të tretë që në mënyrë domethënëse ndikon edhe mbi ne, edhe mbi mua, për të hapur më shumë, për të kuptuar më shumë, duke dëgjuar më shumë, dhe për t'i dhënë më shumë akses njerëzve për te llogorët partive në vendimarrje, po edhe në organizmin e përgjithshëm demokratik të vendit. Le të vim tek biznesi i madh. Le të vim tek biznesi i madh, i cili për shumë arsye, me drejt pa drejt, nuk është këtu momenti që mund ta diskutoj, por është targetuar si një shfrytëzues, është targetuar si një gogol, duke mos e ndarë fare këtë pikpamje, ashtu si kundër nuk e ndaj fare unë personalisht pikpamjen që në Shqipëri janë një grusht oligarkësh që vendosin etj., por nuk është kjo tema. Tema është biznesi i madh. Është në të njëjtën kohë edhe aktori më i madh në vite i evazionit fiskal. Dhe pavarësisht të gjithë përmirësimeve të sistemit, pavarësisht të fiskalizimit, kompjuterizimit të transaksioneve që do të vazhdoj ta ul evazionin, janë jo pak njerëzit që kërkojnë që biznesi i madh kur bën evazion të goditet pa mëshirë. Që do thot, ashpërsim i konsiderushëm qofti masave që qojnë në penalizime deri dhe në humbjet lirisë së biznesmenve të mëdhenj, qoftë në gjobat ndaj tyre. Edhe për këtë ne duam të dëgjojmë gjithë shqiptarët. Po ashtu sot, pasi kemi hyrë në një proces të ri, me një program të ri kombëtar për pastrimin dhe që po vazhdon për ditë, ndërkohë që sigurisht programi kombëtar i pastrimit nuk nënkupton vetëm që ne të nxjerrim njerëzit për të pastruar çdo ditë, por nënkupton dhe të krijojmë një sistem i cili pastaj funksionon vetë. Dëgjojmë shumë që thonë se duhet të tregohemi shumë të ashpër, qoftë me individet, qoftë me subjektet që ndodhin hapësirën publike. Por kjo nuk do të thotë që ata shumë që dëgjojmë ne, që janë të zëshëm, janë majorancë. Mund të jenë një minorancë e zëshme, siç ndodh rëndom që minorancat e zëshme krijojnë idenë që këtu të gjithë mendojnë kështu, por në fakt ka një majorancë të heshtur që mund të ketë mendim tjetër. Dhe ndërkohë për këto masa ne kemi nevojë të flasim më shumë se sa në emër të shumicës dhe të kartonit, por kemi nevojë të dimë çfarë mendon e gjithë shtëpia. Duam t'u japim zë të gjithëve. Dhe jo vetëm brenda, por dhe jashtë. Është një kuvendim i cili nuk është as detyrues për askënd dhe në të njëjtën kohë nuk është imponues mbi asgjë. Është një këshillim. Është një ode e madhe shqiptare që duam ta themelojmë me hyrjen e vitit të ri dhe duam ta kthejmë në një institucion të marrëdhënieve mes nesh dhe shqiptarëve për të gjitha çështjet më sensitive. Kemi një temë tjetër me cilën kemi hasur problematik. Dhe këtu përsëri hynë në mes jo vetëm komponentet e brendshme, por edhe komponentet e jashtëm, dhe partnerët, dhe ai që quhet komiteti ndërkombëtar. Cila është problematika? Problematika është që nga njëra anë ne mendojmë se qytetarët dhe prokurorët që nuk e kanë ngaluar vetingun, por që
marrin vendime haptazi të palishme. Duhet pezullohen në vënd, nga sistemi drejtësis, naturisht. Nga të njëdhe organe që pezullimin e bëjnë në basi hynë e timeve e tjere, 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 në vënd. Kemi pas disa raste flagrante në kohë, që nga rastet flagrante të rishikimit të dënimeve, të monstrave, që kanë tronditur shoqërinë, të e të rast flagrante të tjetërsimit pronës. Po ju jap një rast sot për ilustrim. Angazhohet qeveria e Shqipërisë për dërtuar qendrën kombëtare të fëmijëve, një qendër e standardeve më të mira europiane, me një teatr të ri kukllash, me skena të reja teatrore për fëmijët. Përcaktojmë vendin këtu tek Ish-Garda Republikës. Marrim të dhënat e pronës, prona është e jona, e shtetit, që do të thotë, e publikut. Bëjmë projektin. Japim financimin dhe çfarë ndodh në momentin që ne jemi gati të fillojmë punën, na del që një gjykatëse ka bërë sigurim pa dije mbi këtë pronë për një subjekt privat, i cili në të shkuar i ka humbur të gjitha gjyqet me pretendimin se kjo pronë që është praktikisht në hyrje të parkut liçenit, është e tija. Tani, dhe rasti konkret është që kjo gjykatëse jep këtë vendim, një javë përpara sa të largohet nga vettingu. Këtu janë dy komponentë. E para, kjo gjykatëse, emri i cilës nuk kujtohet, po dhe me emër do ta them edhe përsëris, duhet të thirret nga spaku sot jo nesër. Siç duhet thirren të gjithë ata që nuk e kanë kaluar vettingun, sepse kanë pas mospërputhje të pasurisë. Dhe këta njerëz duhet të shkojnë përpara gjyqit, sepse kanë grabitur njerëzit duke shitur e blerë të drejtat. Por ama, në ndërkohë, ka të tjerë akoma që vazhdojnë bëjnë akte të tilla. Atëherë, a duhet që ne ta shtymë edhe një herë përpara nismën që këta të pezullohen automatikisht kur janë vendime që marrin vëmendjen e gjithë mediat skandalizohen, gjithë populli skandalizohet dhe këta gjykatës vazhdojnë rrinë atje, sepse fillojnë hetimet e historisë dhe kjo punë vazhdon pafund, apo do të mjaftojmë me kaq. Por nëse shtëpia e përbashkët jep opinionin që ne duhet të shtymë përpara, ne nuk kemi më thjesht qeveria dhe një shumicë relative, po jemi shqiptarët. Dhe përballja edhe me ndërkombëtarët është ndryshe. Vazhdojmë më tutje me këtë proces. Ju dhash pak temat, natyrisht do të ketë një format, formati do t'i shkoj të gjithëve, do t'jetë një format disponibël edhe online, për të gjithë që duan të plotësojnë atë online, do t'jetë format në letër për cilin ne do të bashkëpunojmë me institucionet dhe për mes postës, pa pasur nevoj që njerëzit të paguen për të nëjtë këthyre mbrapsh opinionin e tyre, por të t'jetë e para paguar, dhe në një kosisht do t'jetë format që të t'jetë disponibël edhe në qëndrat urbane në pika të caktura ku njerëzit mund të mbush. Nuk kemi këtu që është jetë, le themi, lidhura me atë që i mësuar si standard kur bëjmë votime. Tu që është për të marrë një opinion. Dhe në këtë aspekt, këtu e rëndësishme është njohja nga gjithë njerëzit e kësaj nisme, njohja me formularin, pastaj se cili është i lirë ta japë ose jo opinionin e tij, për të gjitha, për një pjesë ose i çfarë, por përpjekja lidhet me bindjen që ne duhet bëjmë një kapërcim të rëndësishëm për të ndarë partitë dhe sherrët mes tyre, për të ndarë llogoret dhe kacafytet mes tyre, për të ndarë tymrat e përditshme nga e ardhmja. Se gjithë këto bëhen në emër të ardhmes, po vetëm të ardhmen nuk kanë lidhje. Luftra për pushtet, beteja për brava, kërcënime me çelësa,
qasje me shelma dyerve, me kriminel, këto nuk kanë lidhje me të ardhmen e Shqipërisë. Akuza, shpifje, konfuzion, gjysmë vërteta, që janë dhe të gjeshtë më të mëdha, këto nuk kanë lidhje me të ardhmen e Shqipërisë. Ne duam të bëjmë çmos që të unifikojmë sa më shumë bind tek shqiptarët dhe të unifikojmë shqiptarët me bindjen që ndahemi patjetër në çështje politike, ndahemi patjetër në simpatira, ndahemi patjetër në votime, por në vendime të rëndësishme. Ne duhet të jemi bashkë dhe ne do bëjmë çmos në këtë drejtim. Natyrisht është reagimi i të tjerëve që do të vendosë sa shumë do të shkojmë në drejtim, por ne këtë do bëjmë çdo vit. Ky do të jetë një institucion i ri në marrëdhëniet tona si qeveri e Republikës Shqipërisë me të gjithë qytetarët, socialist, demokrat, pa parti, votues, jo votues, të lumtur, të mërzitur, të zhgënjur, vajza, djem, gra, burra, pensionist, banor Shqipërisë, emigrant, të gjithë, i gjithë, ai thelb që ne na bën të themi jemi shqiptar, gjithë bashkë, pavarësisht se e përdorim gjuhën e përbashkët për të pasur edhe qëndrime të ndryshme dhe për të bërë sherr. Ky është nisma. Përshëndetje, Ermal Qori, Report TV. Zotë Kryeministre, në fakt kjo nuk është nisma juaj e parë që ju bëni për sa i përket ndërveprimit me qytetarët, siç është edhe rasti i Shqipërisë, nismës Shqipëria që duam. Pse jeni besim plot që kjo do të funksionojë dhe nuk do të dështojë si ajo nismë dhe a është parashikuar konkretisht një buxhet në implementimin e saj dhe se si do të jetë ajo? Shqipëria që duam e para punës një herë është një histori suksesi, nuk është as pak dështim. Shqipëria që duam është një platformë e cila ju ka dhënë zgjidhje në 4 vite 52.000 qytetarëve në raport me administratën. Dhe është një nismë e cila tani më është e jetësuar dhe me ligjin e ri të bashkëqeverisë që kalon në parlament, kalon në një nivel tjetër. Së bashku me të gjithë shërbimet publike që kalojnë në një nivel komplet tjetër me mbylljen e sporteve, pra këtu nuk kemi të bëjmë fare me një dështim, kemi të bëjmë me një sukses, kemi të bëjmë me një inovacion që është në proces pa tjetër dhe është baza e një Shqipërie moderne, e një Shqipërie që në brënda kësaj dekade do tjetë një vënd ku shteti do tjetë në gjebin e gjithë qytetarve dhe nuk do ketë nevoj absolutisht duke filluar nga viti arshëm për të bërë se jakën e për zyra për të marrë shërbime. Kjo është një nisëm për te i kësaj. Kjo është futja një shpirti referendar në mënyrën e marjes vendime të rëndësishme dhe të qeverisës vëndit dhe ngritja një ure ndërveprimi për vendime strategjike. Për mënda një sër pikash kanë të bëjë i vendime që kanë të bëjnë me marrëdhënie dhe shtëpi sonë përbashkët me tjerët, quajnë ndryshe marrëdhënie ndërkombëtare, kanë të bëjnë me ekonominë e shtëpi sonë përbashkët, kanë të bëjnë me familjen shqiptare dhe natyrisht kanë të bëjnë me përpjekjen e vazhdueshme që të ndërtojmë Shqipërinë të drejtë, jo vetëm në funksion të luftës kundër krimit, kundër të korruptuarve, por edhe në funksion të një drejtësie që shkon përtej marrëdhënieve me ligjin, që është një drejtësi e marrëdhënieve sociale. Kështu që është komplet tjetër, natyrisht është një shprehje shumë kurajoze e asaj fryme që ka filluar të ndërtohet me bashkëqeverisë. Zotë Kryeministër, kam dy pyetje. Pyetja e parë lidhet me Open Balkan. A nuk është vonë tashmë që të pyesin shqiptarët për këtë nismë, duke qenë se disa nga marrëveshjet fillojnë në janar të implementohen, dhe a nuk mendoni ju se duhet të kishit pyetur më parë shqiptarët dhe më pas të kishit bërë lobimin për të njohur kjo nismë nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë duke pyetur edhe opozitën shqiptare. Pyetja e parë dhe pyetja e dytë lidhet me amnistin, po jo me amnistin që folët ju, në fakt me një tjetër amnisti. A do të ketë një amnisti për gjithë të dy punësuarit që tatohen me taksë progresive dhe aktualisht një pjesë e madhe e tyre rezultojnë debitor në tatime, pasi në fund të vitit duhet të kthejnë gati të gjithë rrogën e dytë që kanë marrë për shkak të taksimit progresiv? Faleminderit. Kjo e dyta, mbase mund të jetë një pyetje për
këshillimin e arshëm kombëtar. Sepse përsëri është një nga ato vendime që janë përtej, le të themi, interesit të një shumicë të thjeshtë. Për të parën, nuk është asnjëherë vonë për të pyetur njerëzit, nëse do ta kishim këtë instrument në dispozicion më parë, mbasi mund ta kishim vënë në shfrytëzim më parë. Nuk diskutohet që unë i qëndroj të gjitha atyre që kam thënë për Open Balkan dhe jam i bindur, por e kemi të nevojshme, ne, qeveria, ta dëgjojmë mendimin e të gjithëve në mënyrë komplet të lirshme, pa na u drejtuar si i PS-s e i Bravës, por duke në u drejtuar si shqiptar. Kështu që dhe me këtë, mësojmë ne, mësojmë dhe tjerët. Tash, ne do këshillohemi me njerëzit, jo për t'ju imponuar kujt do qoftë, por për të marrë ne njerë mendimin gjenuin të njerëzve. Dhe kjo për ne është shkuar në një burim të pashteshëm energjie, që është energjie e popullit. Ne kemi nevoj të shfrytëzojmë të burim të pashteshëm energjie për vendimarrjet tona. Të tjerët mund thonë çat duan, mund thonë të tjerët dhe kur flas për tjerët, nuk flas për njerëzit, flas për përfaqësuesit e tyre që merren me brava apo që merren me sfurqe. Jo, kjo është kështu, jo, kjo, ne nuk na duhet kjo. Këto nuk janë zgjedhje. Ky nuk është një referendum klasik. Ky është një këshillim kombëtar. Dhe ne duam që ta marrim këtë burim energjie dhe ta vëmë në dispozicion të qeverisë së të gjithë shqiptarëve, dhe duam të japim të gjithë shqiptarëve mundësinë që të jenë pjesë e këtyre vendimarrjeve. Shumë e thjeshtë. Ambrozia Meta nga Syri Televizion. Është një temë në fakt që i prek drejt për drejt shqiptarët dhe që lidhet me koncesionet dhe PPP-t, të cilën ju nuk e përmendet. A do të jetë kjo temë pjesë e këshillimit publik që do bëhet, dhe ky këshillim publik pse nuk bëhet në formën e një referendumi? Tu jepet e drejta shqiptarëve sërish për të pasur mundësinë për referendum. Dhe pyetja e dytë, ju sot folët për padrejtësi që bëjnë gjyqtarët dhe kërkuan ndëshkimin e atyre që shkelin ligjin, por në fakt prej disa ditësh në Shqipëri pas skandalit të databazave ende nuk ka një person i cili të jetë përgjegjës dhe të mbajë përgjegjësi për këtë skandal. Pavarësisht të gjitha deklaratave dhe argumenteve që ju keni dhënë dhe ditën e djeshme, ka një fakt që shteti ka dështuar të mbrojë të dhënat e qytetarëve. Në këtë rast pse nuk është marrë asnjë përgjegjësi nga ana juaj, qoftë në rang drejtorësh apo gjithmonë qeveria do të justifikohet duke thënë se këto gjëra ndodhin dhe në vendet e tjera dhe për këto gjëra bëhen filma? Faleminderit. Për dhënat kam folur dje. Për sa i përket nismës, koncesionet dhe PPP-t janë instrumenta të vënë dispozicion nga bota gjithë qeverive dhe nuk janë shfaqjet huaja. Kështu që nuk kemi çfarë konsultojmë lidhur me këto koncepte. Këto janë koncepte, janë instrumenta. Nuk kemi çfarë diskutojmë, sepse jemi në një vend kapitalist, ku gjithë instrumentet janë në dispozicion dhe cila do të ishte pyetja që do t'i bënim shqiptarëve? Që më fal një sekondë. Shqiptarët paguajnë, është e vërtet, shqiptarët paguajnë për efekt koncesionesh të caktuara, por ja që na del që shqiptarët paguajnë për koncesionet e trashëguara, për koncesionet dhe partneritetet publike e private të ndërtuara gjatë qeverisë sonë, ky është dallimi i madh që shqiptarët i marrin shërbimet pa paguar. Pra, shqiptarët e bëjnë që kapin falas. Natyrisht paguan shteti që ata ta bëjnë falas. Shqiptarët i bëjnë analizat laboratorike, mjekësore, sot, në një sistem modern laboratorësh, falas. Po natyrisht që për laboratorët dhe për të gjithë analizat, shteti ka marrë përsi për të paguaj partnerin privat i cili ka bërë investimin bazë. Shqiptarët po njohin dibrën. Nuk e njinin dibrën një pjesë e madhe shqiptarëve, se nuk edhe unë po mos isha bërë kryetari i Partisë Socialiste,
mbase nuk do kisha shkuar kur në Dibër, se për çfarë do shkoja në gjitha të merë rrugë. Sot, shkoni shikoni, pa umbaruar e gjitha, sepse kemi akoma tunelin, që do e bëj Dibrën jastëkun e kryeqytetit, shkojnë e vinë. Studentët Dibran, që deri dje merrnin dhe jetonin me qerara këtu, shkojnë e vinë në Dibër. Sot, qa është ky? Partneritet publik-privat, pse nuk u bë 30 vjet? Dhe pse u bë sot? Dhe ku është e keqja e këtij partneriteti? Natyrisht që investon një privat për ta bërë këtë sot, se po ta merrte shteti përsipër do t'i duheshin vite e vite tëra, siç ka ndodhur me vepra tjera publike, se është punë financiare. Shqiptarët bëjnë dializa sot në kushte ultramoderne, nuk paguajnë as i lek. Ndërkohë që dje e bënin me lek dhe e bënin me turne në ferrin e një klinike këtu në Tiranë, që ime dhe me kishte publike. Kështu që e rëndësishme nuk është as bën koncesione partneritetit. Shqiptarët sot kanë kryeqytetin e tyre, që nuk ka më tym me plera. Kanë Elbasanin që ishte gangren plerash, nuk ka më tym. Kanë Fierin. Pa tjetër që këto janë koncesione, janë partneritete. Përfitojnë shqiptarët, sigurisht. Është shumë e thjeshtë. Jo, ka fol dje. Zoti kryeministër, duke nisur dhe nga pyetja që bëri Ambrozia për referendumet, Partia Socialiste së Bashkuar, Partia Demokratike kanë hequr të drejtën shqiptarëve të japin opinionin e tyre me referendum, ndërkohë pse duhet ju besojnë shqiptarët, ju përgjigjen juve për të gjitha këto pyetje në këtë platformë, këtyre çështjeve shumë të rëndësishme disa prej tyre, apo thjesht për ta përdorur si justifikim për të përkthyer më pas në ligje. Ju nevojë për justifikime, sepse ne kemi votat, kemi kartonat dhe po të ishte për të bërë të gjitha këto, ato që ne mendojmë se duhen, ose ato që ne mendojmë se s'duhem, i kishim bërë, ose kishim skartuar, pavarësisht se çfarë e para. E dyta, përsa i përket që ne i pas kemi hequr drejtën njerëzve për referendum, edhe kjo mund të jetë një temë e Këshillimit Kombëtar. Edhe kjo mund të jetë një temë e Këshillimit Kombëtar, nëse njerëzit duan që të ndryshoj ligji për referendumet dhe për t'i marrë mendimin e tyre. E treta, ju flisni për dy parti. Sot nuk ka dy parti në Shqipëri aktualisht. Sot ka një sistem komplet disfunksional, bravash, klithmash, shqelmash, edhe konfuzioni publik të përditshëm. Dhe për sa më takon mua, unë nuk kam ndërmend të mbas më kohë asnjë minutë me këtë sistem. Më kanë besuar mua dhe Partia Socialiste një mandat tretë dhe ne duam ta përdorim këtë mandat tretë çdo minutë, çdo sekond për të bërë më të mirën për shtëpinë e përbashkët dhe këtu le të thonë çfarë të duan. Ky është një këshillim kombëtar. Kur ti më përsipër të këshillohesh me një grup njerëzish, nuk pyet se çfarë do thonë tjerët, a u këshillova apo nuk këshillova. Ne na duhet të këshillohemi dhe i ftojmë të gjithë të na japin opinionin e tyre. Lirisht, s'ka në asnjë detyrim dhe nuk është i proces ku do futemi me parti e do fillojnë kontestimet e do fillojnë gjithë marrëzit. Një parti e vetme këtu nuk bën dot një proces, një parti e vetme. Një parti e vetme nuk bën dot një proces, i vë bravën procesit, edhe tjetri nxjerr shkelmin për të thyer bravën. Llogaritën tani të përfshim gjithë dynjan e të fillojmë nga e para. S'ka më nga këto, ne duam të lidhemi drejt për drejt me gjithë shqiptarët dhe do bëjmë çmos që ta çojmë përpara të proces. Disa instrumenta të lidhjes drejt për drejt i kemi vendosur. Ky është një instrument i ri, shqiptarët le ta dëgjojnë, le të përfshihen, le ta shohin, le të gjykojnë vetë. Nuk detyrojmë askënd. Të gjithë do të shkojnë pyetësori. Kush do ta marrë me postë? Do ta kthejmë me postë të parapaguar. Kush do të doj ta plotësoj online, do të plotësoj online. Kush do të kaloj rrugës dhe të shofi pikën e konsultimit e Këshillimit Kombëtar, do ndaloj edhe do ta bëj. Kush nuk do të bëj asgjë nga këto, është shumë i respektuar në skemën si problem. Ingrida Mima, Vision Plus. Zoti kryeminist, ju duhet të pyesni qytetarët për një sër çështje. Pa duhet të pyesni qytetarët për skandalet e njëpasnjëshme që shoqërojnë një qeverisje, kur janë të përfshirë edhe zyrtarët e lartë të akuzuar për akuzat të ndryshme. Do të pyesni qytetarët nëse këta individ duhet të qëndrojnë në pozicionet e tyre apo duhet të largohen. Nuk kam nevojë të pyes qytetarët për këtë, sepse vija e kuqe është shumë e qartë dhe është shumë e përcaktuar.
cili do qoftë që kërkohet nga drejtësia për të përballur me drejtësinë është jashtë. Kaq e thjeshtë është kjo. Pastaj të tjerave ju vërini emrat që dëshironi, ne i vëmë emrat që mendojmë që kanë, qytetarët i vënë emrin e tyre. Mirupafshim.